për drejt me seancën e kuvendit të Shqipërisë, ku është votuar për shkarkimin të presidentit të Shqipërisë Ilir Meta. Për këtë arsye nisim këtë edicion të lajmeve me pak minuta abonesë, mirë po do të mbesim në temën e shkarkimit të presidentit shqiptar, ku në linje të drejt për drejt kemi korespondentin ton në Tiranë Denjon Drenika, i cili do të na jep më shumë informacione rreth seancës që u zhvillua sot në kuvendin e Shqipërisë. Përshëndetje Drenion. Tunja tjetër. Më dëgjoni mirë? Atëherë mund na japësh më shumë informacione rreth procedurës së shkarkimit të presidentit të Shqipërisë që sapo ndodhi në kuvendin shqiptar. Procedura u ndodh me krijimin e një komisioni hetimor të kuvendit mbi të pretenduarat shkelje të presidentit të Republikës ndaj kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Ndër çështjet kryesore që komisioni hetimor i drejtuar nga deputeti i Partisë Socialiste Altet Hyseni ishte nxitja e urrëties ose dhunës, ishte shantazhi ndaj drejtësisë, provokimi incidenteve diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rreziku për sigurinë dhe politikën e jashtme, cënimi të drejtave të njerëzit dhe rolit presidencial, si dhanshmëria kundër qeverisë në fushatën zgjedhore. Deputetët e votuan shkarkimin e zotit Meta duke u bërë i pari në historinë e Shqipërisë me këtë vendim kuvendit dhe po ashtu i pari president që për herë të dytë kalon një komision hetimor për ta shkarkuar. Tani më vjen edhe sipas nenit të 90 kuvendi i gjeti me të kushtetutës kuvendi i gjeti me shkelje veprimtarinë e presidentit Ilir Meta dhe tani më i takon gjykatës kushtetuese që të vlerësoj të çmoj vendimin e kuvendit. 105 deputet ishin për shkarkimin e presidentit. Të gjykatës kushtetuese që të vendosë për këtë çështje. Mirë po, si janë procedura, si shkon tutje, zhvat shumë kjo procedurë që të dërgohet në kushtetuese, mund të na sharrosh më shumë rreth kësaj çështje? Gjykata kushtetuese do ta marrë vendimin sipas palës që do të jetë interesuar, pra që përket presidentit të Republikës dhe do ta shqyrtojë nëse gjen përputhshmëri arsyetimi i komisionit të rrëdhimisht edhe vendimi i kuvendit për ta shkarkuar me vetë këtë vendim shkarkimi. Gjykata kushtetuese mundet që brenda 45 ditëve ta kalojë në një seancë këtë vendim kuvendit. Ashtu deri në vendimin e gjykatës kushtetuese, Ilir Meta do ta ushtrojë postin e presidentit? Sipas praktikës së jurisprudencës, zoti Meta do të mbetet në detyrë deri në një vendim të gjykatës kushtetuese, por gjithashtu nuk është në mundësi e përjashtuar që ai të largohet nga presidenca përpara këtij vendimi dhe vendimi i gjykatës kushtetuese, cili do qoftë të përdoret si precedent në rastet më pasme, por procedura ligjore mbetet kjo që duhet pritur vendimi i gjykatës kushtetuese. Denjon, faleminderit për këtë linjë dhe për të gjitha informacionet sa i përket seancës së sotme të kuvendit shqiptar, të cilën ne kemi transmetuar drejt për drejt, po ashtu kemi parë edhe drejt për drejt votimin e deputetëve atje si dhe vendimin që u mor për shkarkimin e presidentit të Shqipërisë Ilir Meta. Ashtu siç tha edhe Drenjoni, mbetet gjykatës kushtetuese të vendosë tutje për shkarkimin apo jo të presidentit shqiptar Ilir Meta pas votimit në kuvendin shqiptar. Ndërkësh ne kthehemi me informacione nga vendi, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohen të martën me 15 qershor. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano. Ky do të jetë takimi i parë në mes të Kurtit dhe Vučićit në kuadër të përpjekjeve të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për rinisjen e dialogut. E presidenti i SBA-s Joe Biden të martën në shkroj një urdër ekzekutiv duke i dhënë më shumë kompetenca Departamentit të Shtetit dhe Thesarit në përmjet të cilit paralajmëron ngrirjen e llogarive dhe të pronav, madje edhe ndalimin e hyrjes në SBA për të gjithë zyrtarët e Ballkanit perëndimor, të cilët kontribuojnë në destabilizimin e rajonit. Presidenti Joe Biden ka nënshkruar një urdhër ekzekutiv për të sankcionuar ata që kërcënojnë stabilitetin e Ballkanit Perëndimor mes mbështetjes për shtetet e tij për të bashkuar me Bashkimin Evropian. Urdhri i nënshkruar të martën i jep departamenteve të shtetit dhe thesarit më shumë fuqi për të vendosur sankcione të synuara kundër atyre që kërcënojnë paqen, sigurinë, stabilitetin ose integritetin territorial të Ballkanit Perëndimor, si dhe ata që minojnë proceset demokratike të zonës dhe përfshihen në shkelje serioze të drejtave të njeriut dhe korrupsionit, tha shtëpia e bardhë. Në mënyrë të veçantë, ajo zgjeron aftësinë e Shteteve të Bashkuara për të ndëshkuar palët që kërcënojnë zbatimin e paqes rajonale, marrëveshjeve të sigurisë dhe bashkëpunimit, duke përfshirë marrëveshjen e Prespës të vitit 2018 midis Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe mekanizmin ndërkombëtar të mbetjeve të tribunaleve penale ndër të tjera.
Biden nënshkroi urdhrin ekzekutiv midis një shtyrje për të integruar shtetet e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Sipas faqes së internetit të Këshillit Evropian, i cili mbikëqyr politikën e BE-s, Mali, Zi dhe Bosnjë-Hercegovina janë aktualisht në negociata të pranimit, ndërsa Serbisë dhe Shqipërisë u është dhënë statusi kandidatit. Më parë këtë javë, presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli bëri thirrje që shtetet të lejohen në bllokun me 27 anëtar. Muajin e kaluar, 13 ambasadorë në BE lëshuan një mesazh të përbashkët të regjistruar në ditën e Evropës në mbështetje të përfshirjes së Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. E javë më parë, Ned Price, zëdhënës i Departamentit të Shtetit, lëshoi një deklaratë më 26 prill me spekulimeve mbi rivendosjen e kufijve në rajon për të përsëritur angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të mbështetur integrimin evropian të Shteteve të Ballkanit perëndimor. Lidhur me spekulimet rreth ndryshimit të kufijve përgjatë vijave etnike, Price tha se kjo do të rrezikonte nxitjen e paqëndrueshmërisë në rajon dhe evokon kujtime të tensioneve të kaluara. E pas publikimit të këtij urdhri, ka reaguar ambasada e SBA-s në Kosovë. Në llogarinë zyrtare të kësaj ambasade në Facebook, thuhet se ky urdhër siguron mjetet e reja për t'u përgjigjur kërcënimeve më serioze ndaj stabilitetit në gjithë rajonin. Në postimin e ambasadës thuhet se korrupsioni dëmton politikën e jashtme, sigurinë kombëtare dhe shëndetin ekonomik të Shteteve të Bashkuara, partnerëve dhe aliatëve. Sot është mbajtur konferenca përgatitore për gjykime në rastin e ish pjestarit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, Ali Mustafa. Prokuroria në gjykatën speciale ka bërë kërkesë që gjykimi ndaj ish pjestarit të UÇK-s të nisë në muajin korrik. Është përmendur data 15 korrik si marje në pyetje e dëshmitarve. Sot janë bërë 22 vjet nga nënshkrimi marrëveshjes së Kumanovës, e cila i dha fund luftës në Kosovë. Pas 78 ditë të bombardimeve të NATO-s ndaj caqeve serbe, Serbia u detyrua të tërheqë forcat policore ushtarake nga Kosova, duke lënë pas mbi 10.000 civil të vrarë, mbi 5.000 të zhdukur e mijëra shtëpi të shkatruara. Nënshkrimin e kësaj marrëveshje ka përkujtuar ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj, i cili shkruan se fal NATO-s dhe dëshmorëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, Kosova frymon e lirë si shtet i pavarur dhe është faktori i stabilitetit për rajonin. Në Komisionin për çështje të sigurisë dhe mbrojtjes ka raportuar komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, General Lejtnant Raman Rama. Në këtë komision është rekomanduar që raportimi të jetë pa media, pasi sipas arsyetimit të tyre, generali ka diçka konfidenciale që do të raportojë. Ushtruesi detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj i ka kërkuar kryeministrit Albin Kurti miratimin e një rezolute në Kuvendin e Kosovës për qëllime dhe objektive të reja të dialogut me Serbinë. Në forumin Folhapur televizijës Fol, Hoxhaj rënditi edhe dështimet e ekzekutivit në 100 ditët e para të qeverisjes. Prandaj edhe sjellja jonë në raport me krijimin e institucioneve të reja të vendit, para se ta merë vendimin Partia Demokratike Kosovës, para se ta marë me vendimin në organet të Partisë Demokratike të Kosovës, mbaret prej 10 qëndrimeve të cilat i kem grit edhe në takim. Se pari, me që jemi në hollën e këti kuvendit, saher ka pas zgjedhjet të qeverisë në këto 10 vitet e fundit, apo zgjedhjet të presidentit, ju dini që institucionet e Kosovës janë sulmuar dhe është ushtruar dhun ndaj tyre. Në seancë duke hedh gaz dhe së fundi kur kemi zgjedhur presidentin, është godit edhe vetë ndërtesa e kuvendit dhe unë kujtoj mirë këtë ngjarje se kam qenë deputet pashtu në kuvend të Kosovës. Ne i kem pyet zotin Kurti dhe kem kërku nga zoti Kurti a distancohet për një dhunë të tillë politike, se nuk janë këto gjëra të cilat kanë ndodhur para 100 vjetësh, po kanë ndodhur para 4-5 vitësh. Së dyti, me që dialogu Kosovë-Serbi dhe normalizimi i raporteve është prioritet për institucionet e arshme, në kalurën, zoti Kurti dhe Lëvizja Vendosje kanë thënë që për pa kërkuar falje Serbia dhe për pa i gjetë të gjithë pa gjetërojt nuk do të ulen në takim me Beogradin. Së treti, kanë pasë qëndrim që do të
anulojnë marrëveshjen për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Së katërti e kam ngritë çështjen e demarkimit të kufirit me malin e zi. Me që sigur se dini, ka një shkëmbim të letra në mes të presidentëve dhe parashihet rishikimi vijës kufitare dhe pyetja që është e rëndësishme për qytetarët e Kosovës është a do ta kthejnë. Lidhja Demokratike e Kosovës në një konferencë për media ka kritikuar qeverin Kurti për shkarkimet e fundit në përëndërmarjet publike, derisa kritika ka adresuar edhe për Siçtan punësimin e të afërme në për pozitat ndryshme. Në nëmërin e ndryshimit, nga partia në pushtetu përmtua që fisi dhe mesht janë vetëm për dosma, por si duket, një rëthim i tjilë mbetit i arkivuar në historit e fushatës. Nga që kjo qasje nuk është duke është duke zbatuar, duke marë parasysh që lëvizave të vendosje prej momente që ka orë në pushtet, në 100 ditën e saj, vetëm ka filluar të ofroj strej familjarve, aktivistve dhe përkrasve të saj në pozitat me të rëndësishme shtetërore. LDK, duke për cilë me shqetësim shtrirë në kësaj dukurie, kërkon që një trend si këtë të ndërpritet sa më shpejt që është mundur, në të kundërtën, një qasje tillë përbën shkelje flagrante të të drejtave të njeriut, sidomos kur merret parasysh edhe kontekstu ynë shoqëror. Në tre vjetorin e vdekjes së legjendës së futbollit Fadil Vokri, kryeministri Albin Kurti me bashkëpunëtor ndëruan veprën dhe jetën e tij. Ata bën homazhe dhe vendosen kurora lule është varri i Vokrit në varrezat e lagjes Arbëria në Prishtinë. Kurti e ka vlerësuar lart personalitetin e Vokrit si futbollist si dhe si më meritorin për pranimin e Kosovës në Federatat Ndërkombëtare të Futbollit. Sipas tij, fitoret e klubit të futbollit Prishtina ishin të lidhura me emrin e tij. Vokrin e kanë kujtuar edhe zyrtarë të tjerë të institucioneve dhe atyre të sportit. Ministri i Arsimit Arbëria Nagavci deklaroi se nesër do të ketë një takim me task force në nivel të Kosovës për të marrë vendim nëse do të ketë ndryshim të orarit mësimor për pjesën e mbetur të këtij viti shkollor. Ajo gjithashtu bëri të ditur se edhe të premten me drejtoritë komunale të arsimit do të diskutohen këto çështje. Për vitin e arshëm shkollor, besojmë që do të fillojë gjithçka me kohë. Ndërkaq sa i përket këtij viti shkollor, ne kemi të premten një mbledhje me drejtorët komunal të arsimit. Ne kemi kërkuar edhe nga task force-at në nivel të komunave që të na njoftojnë për gjendjen në komuna. Nesër kemi edhe një takim të task force-s në nivel të Republikës së Kosovës, edhe do diskutohen gjitha këto çështje që kanë të bëjnë me vazhdimin e procesit deri në përfundim të këtij viti shkollor. Të nderuar shikues, ju sjellim tani të dhënat e fundit nga raporti i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike sa i përket gjendjes me pandeminë COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit, sipas raportit, janë shënuar edhe 21 raste pozitive. Gjatë 24 orëve është shënuar një rast i vdekjes, ndërsa janë shëruar 111 qytetarë. Po ashtu vlen të theksohet se gjatë 24 orëve janë kryer 2114 testime. Në raportin e Ministrisë së Shëndetësisë, të publikuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, po ashtu thuhet se gjatë 24 orëve janë dhënë 2753 doza të vaksinës kundër COVID-19. Vazhdon apeli që të mbahet maska, të mbahet distanca dhe të mbahet higjiena. Ndërkohë, Oda Afarizmit e Kosovës nëpërmjet një shkrese ka kërkuar nga kryeministri Kurti dhe Ministria e Shëndetësisë që sa më parë të gjendet mundësia dhe të fillojë vaksinimi i të punësuarve të sektorit privat, në mënyrë që mos të ketë pengesa në lëvizjen e të punësuarve të tyre për çështjet biznesore. Oda Afarizmit vlerëson se një gjë e tillë do të paraqesë pengesa dhe vështirësi të jashtëzakonshme në lëvizjen e stafit të sektorit privat për udhëtime jashtë vendit, qoftë për furnizim me lënë të parë, produkte apo gjysme produkte, ashtu edhe për marrëveshjet dhe vazhdimin e kontratave të tyre ndërkombëtare, thuhet në komunikatën. Për me informacionet nga bota apo e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, edicionin e radhës mund ta ndiqni në orën 17:00. Faleminderit që ishit me ne, miru pafshim.